Dy persona janë arrestuar, ndërkohë një tjetër është duke u hetuar në gjendje të lirë në saj të një operacioni të koduar credit card fraud në fushën e krimit kibernetik. Policia ka sekuestruar karta krediti të klonuara si dhe pajisje të tjera të cilat shërbenin për klonimin e kartave. Në sajt të hetimeve me metoda proaktive u arrestuan një rumun, 37 vjeçari Aleksandër Brovan, dhe një shqiptar 41 vjeç me inicialet SM, banues në Rumani. Po ashtu, hetohet në gjendje të lirë personi me inicialet LC, 38 vjeç, lindur dhe banues në Rumani. Rumania ka pasur rolin kryesor në klonimin e kartave të kreditit. Madje jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vendin e tij të origjinës. Skema e veprimtarisë kriminale në drejtorinë e përgjithshme të policisë, një bankë shqiptare të nivelit të dytë, ka bërë kallëzim penal se në ATM-n e saj, persona të pa identifikuar kanë përdorur 10 karta të klonuara kanadeze dhe të Britanisë së Madhe. Departamenti i kartave informon se procesi i tyre ka dhënë alat për disa veprime të dyshuara të kryera në ATM-n e kësaj banke. Nisur nga kallëzimi i bërë, sektori për hetimin e krimit kompjuterik në drejtorinë e përgjithshme të policisë regjistroi në prokurorinë e Tiranës procedimin penal që u ndoqë me metode speciale të hetimit për 2 javë.